është ky një proces komplementar me atë të Bashkimit Evropian, i cili një kohësisht javën tjetër fillon me screening, me ardhjën e komisionerit Han dhe një kohësisht do të jep një dinamik të re të përparimit të vendit. Nuk ka hapësirë për interpretime të ndryshme të kësaj ftese. Ftesa është zyrtare pa asnjë kushtzim. I vetmi moment i cili duhet plotësohet në ndërkohë është implementimi i marrëveshjes me Greqinë dhe ndryshimet kushtetuese, pas së cilës do të pason ratifikimi në parlamentin grek.